Zoti Nacho, nëse nuk përbën sekret shtetror, por do doja të dija, a parashikohet blerje armatimi dhe pajisjesh ushtarake konvencionale gjatë ditit 2024 në buxhet? Po, kur përmenda buxhetin, sigurisht që thash që është rritur në këtë shifër dhe jo rastisht sot ju keni parë në Kuçovë dhe dy drone paraqitar, keni parë armatime të tjera që blihen çdo ditë dhe ne duam që gjithë flotën, gjithë armatimin të heqim atë që ka qenë me traktatin e Varshavës të marrim një armatim modern, sigurisht në jo në ato përmasa që kanë qenë për mos qenë megaloman, po për të marrë ato pajisje dhe armatime që janë moderne dhe janë të kohës. Sigurisht që ne detyrimet i kemi deri në 2%, jemi një vendantar i NATO-s, kemi të drejta, kemi të detyrime dhe do vazhdojmë në këtë drejtim që ti përgjigjemi të keri që dojmë. Nuk o tha nga para forcit, por Zoti Peleshi e ka përmendur, kryeministri e ka përmendur që shumë shpejt vazhdojnë negociatat për portin e Porto Romanës. Besoj që po ecet shumë mirë në këtë drejtim dhe më ngelet gjë tjetër vetë se t'i inkurajoj stafin e Ministrisë së Mbrojtjes apo pjesën tjetër të politikës për të realizuar dhe këtë objektiv. Në diskutimet që janë bërë sot në këtë konferencë, përfaqësues të ndryshëm të vendeve të Baltikut, të Ukrainës, vendet e Bashkimit Evropian, sigurisht të gjithë shtronin nevojën e këtij rreziku që vjen nga lidhja, vjen nevoja e më të organizuar, dhe sidomos për vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat detyrimisht kërkojnë që të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, kërkojnë që të jenë sa më larg rrezikut të rusë në Ballkan, dhe çdo shtet do të bëjë punën e vet.